E falenderojmë dhe e madhnojmë Zotin fuqi plot. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. I qofshëm i falë Zotit Dhul Gjelal për çdo dhunti që na i ka dhuru. Të tilla ndaj nesh janë të shumta sa që asnjëri nga ne nuk ka mundësi për t'i numru. Për shëndetjet selamat qofshin për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Të ndëruar vëllëzër dhe ju motra, lutëm në këtë ditë gjumaje, në këtë ditë madhështore, në këtë ditë punë e aktiviteti, në këtë punë mesazhi e udhëzimi, në këtë ditë mirëqenje, dashamirësie, në këtë ditë ku edhe me lajkët e Zotit janë pranë nesh, në këtë ditë që asnjëherë në ditët e tjera Allahu nuk e lëshon rahmetin, mëshirën, faljen, dashurinë më shumë se sa në këtë moment për çdo besimtar dhe besimtare dhe për krejt njerëzimin duke ju dëshiruar udhëzim të mbarë. Të dashurit e mi, temat e tona janë nga më të ndryshmet që gjithmonë e kemi në fokus për ta zbrit në formën më të mirë të mundshme fjallën e Rabbul Aleminit, fjallën e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, që është plot mesazh dashurie, respekti, pune e aktiviteti, që është për plot motiv për këtë botë, për obligimet e kësaj bote dhe të botës tjetër, që është për plot interesim për të gjithë njerëzit, që është gjithmonë mesazh pozitiv për t'i kthy krenarin, respektin, pozitivitetin, buzëqeshjen çdo njeriut, që është në çdo moment ka qenë, është dhe do të jetë ushqim kryesor për mbar njerëzin, ushqim shpirtëror, ushqim psiqik, intelektual dhe ushqim fizik, që Islami ynë nas një herë dhe nas një formë dhe as një moment nuk e anashkalon fizikun nga shpirti dhe shpirtin nga praktika nga mejdani. Të dashurit e mirë, nuk kanë qenë muslimanët që e bënën islamin madhështor. Po është vetë ky din islam që besimtarin e ngrejnë një piedestalin matë lartë dhe njerion e bën madhështor. Dhe zatën nga praktika juj, shiqen e vlerën, peshën, respektin, karakterin, vizionin, si ke qenë para se me u fetarizu dhe si e tash kur ke fillu me praktikimin e kësoj feje. Wallaj, nëse e praktikon me hakikat, ti e njeri me pesh, me vlerë, pikë referince, je njeri rëndësishëm, je njeri që vetë je aktiv në jetën e përditshme dhe nuk je në asë një formë neglijent. Muslimanët nuk e kanë ba dhe nuk do të bojnë asë një herë islamin madhështor. Islami i ka ba muslimanët të mdhej. Por, sa po besimi tyre u bëth jeshtë, tradit. E kur besimi ynë është bërë tradit zakonore dhe pushoi së qenurit një mënyrë jetese e ndjekur me vedije, impulsi kreativ që ishte baza e këtij civilizimit u zbe gradualisht. Kur besimi ynë
hyrë në zemrat tona dhe ne e morëm këtë besim tradit zakonore. Babën e kam pas muslimane dhe unë du të më konë muslimane. Nanën e kam pas muslimane dhe unë du të jem muslimane. Kur hyri dhe u bot tradit sa për ti thonë dikujt, cila është feja jote, jam musliman. Hupi impulsi pozitiv. Hupi impulsi kreativ. Humbi dhe u zbe Eloni. Dhe mbetëm vetëm sa për tu identifiku se na jemi të këtil. Jo, dashurit e mim, Islami ynë kërkon që në moment kur të hynë besimi në zemër, impulsi të jetë plot kreativitet. Të jesh një besimtar plot vedije, të shëndosh, aktiv në jetë dhe mos të shëmbulltyr për të tjerët. E kur hyri Islami në zemrat e tona dhe u bo tradit identifikimi se on në aspektin e besimit jam musliman, baza e këti civilizimit u zbe dhe gradualisht i hapi rrugën plakshtis. Bile sot, kur t'ju prezentohesh dikuj që jam musliman, plët këpotje. Musliman, me një fjallë i vdekon jam. Subhanallah. Musliman, i paditur jam. Musliman, pa punëtor. Musliman, i ka hu busulla jetës. T'ja pas lakmi këty e tjerëve. Na hyni një pjesë e plagështijës dhe mos krenarijës dhe duke mos qenë krenar që unë jam i këtil. Se cilat ban krenar, tha ma herët, puna, aktiviteti. Dhe u bënëm me një farforme një steril dhe e preshëm imazhin kulturor të besimit tonë. E dashurit e mi, gjithmonë do të kemi në vedijën tonë se muslimanët asnjëherë nuk e kanë ngrit islamin. Islami ka ngrit muslimanët. Hazreti Omeri Allahu qoftë i kënaqur me të, ai ka thonë, sa do që të kërkojmë krenari, prestizh, imazh me diçka tjetër jashtë islamit, Allahu ka më na poshtru. Në moment kur neve të krenohemi dhe të shfoqmi, krenohemi, jo krenim, pa pun, s'ka mundësi na me dhënë, u këputëm të thonë, fjale e parë, imperativi i parë që ka zbrit, lexëm së studia, po lexëm së studia, mi e po të kalojnë 12 mujë, 2023-tës, asë një liber nuk e ke lexuar. Ka të thu këtë fjale, lexëm së studia? Ka të thu? Ha? Ko të thu kur të citojmë ajetet kuranore që flasim për punë dhe për aktivitet? 24 orë kom për mi kom, të pritë kush për më bjenë dishka për me ngronë dhe për me pi. Ne kemi keq kuptu besimin islam dhe do të fillojmë një ri edukim, një ri zgjim për të balafaqu mësu dhe ullë me mësusit e dynjos dhe të ahiretit. Jo vetëm ata që jetojnë me dy komë dynja e na i spjegojnë vetëm ahiretin. Për ta kuptu ahiretin, na mas pari dojmi me kuptuën dynjan. Për ta fitu gjenetin, na dojmi me fitu gjenetin e kësoj bote. Kur përderi sa muslimanet dhe muslimanet e refuzojnë gjenetin e kësoj dynjaje, jam i bindur dhe betohem në Zot, Allahu kam i privu edhe prej gjenetit botës tjetër. Nuk ka mundësi ndryshe për ta fitu dynjan, ahiretin në falni, përveç se përmes dynjas, përveç se përmes angazhimit për dynjan. Të dashurit e mi, nëse të vështërsohen gjërat, e shtë njën e kemi vështërzi, atëherë
thot Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, jep sadaka. Sepse me lëmosh letësohën gjërat dhe të qetësohët shpirti. Në gjitha momentet kur të ka kaplu kriza dhe të kanë kaplu vështërsit e kësoj dynjoje që pa të nuk jemi asnjë prej neve nuk jemi, në atë moment me besim të plot në Rabbul Aleminin, jep sadako. Jep sadako. Se në moment që t'japë sadako, kanë më të letu gjërat. Dhe ka më të qetsu shpirti. Besani, vetëm bëne me besim këtë. Në Zotë, jo vështë ta provoj, ta këshurë që apëndohë se sa zdodhë. Me besim në Rabbul Aleminin, për një qështje, një sëmundje, një problem, kërkon një zgjidhje, kërkon një furnizim, kërkon diç, një favor për jetën tone, edhe e sheh para vetës shumë të vështirë, jep sadok. Keni me pa se si ka me u hap rruga. Keni me vret si ka me u letu qështja. Keni me vret si ka me u qetsu shpirti. Dhe çdo njeri prej neve jemi dëshmitar. Kënaqësia nuk është kur të marrësh. Kënaqësia më e madhe është kur të japësh. Shpesh ne i ballafaqohemi kur të marrim na ka plan një stres dhe thëmë si do t'i shpenzojmë, qka do t'ble, a do të pëlqehet kjo, a do t'jen t'knoshur antarë të familjes me këtë, qka do të thëjnë shoqëria, qka do të thot aja po kë, kënaqësia më e madhe është kur t'i apësh. Për këtë ka thonë Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wasallam, shërani të sëmuarit e juaj me sadaka. Duke mos ana shkaluar asnjë sebeb legjitim mjekësor, ato i kemi obligim, farz i kemi, po për t'i dhonë bereqet që ati mjekimit, ati ilaqit, Muhammed Mustafaja po thot, shërani të sëmuarit e juj me sadaka. Dhe vallahi ka plat, gjematli, plat njerës, cilt e kanë provu, vazhdojnë me provu, edhe vazhdojnë me falenderu Zotin Dhul Gjelal, për këtë dhurat, ka shtë madhe për këtë mësim që na i ka dhonë neve Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. E dashurit e mi, ndërsa, a i që jep sadaka, tregon, apo tregohet i devotshëm, dhe beson në mirësi, atëherë ne do të orientojmë drejt lehtësisë. Thot Muhammed, thot Allahu Gjellëshanu në Kur'an, thot në moment, ata cilët japin sadaka, ata tregohen të devotshëm dhe besojnë në mirësi, atëherë ne do të orientojmë drejt tina lehtësimin. E drejt neve është lehtësimi edhe ndihma e Rabbul Aleminit. Dashurit e mi, dikush e pyeti njërin nga dietarët e mëdhej të Islamit, Muhammed Ghazalin, Allahu e mëshiroft, bile ju sugjeroj që libra nga ky autor janë përkthyer edhe në gjuhën shqipe të shumtë. Dhe ju sugjeroj që në këtë javë ta lexoni një libër nga Muhammed Ghazali. Dhe një javën tjetër më tregua gjithë cilën e ke lexuar. Sepse o pyet ke njërin nga bilionerët në javën e kaluar, po ti për çdo javë ke lexuar nga një libër. Po ai ke majt men krejt, a? Sa di për çka na nuk lexojmë fort? Nuk maj men unë. Nuk lexohet libri për me mbajt mend. Libri lexohet për më ta kthjell trunin, më ta dhon orientimin. Dhe çdo herë kur ke një problematik, një formulim të fjalis, një zgjidhje të një problemit, ka më të ardhë vetë veti jo prej leximit që e ke bërë. Ndoshta tekstualisht nuk e kujton.
tha më mjafton nga këto libra që i kam ledzu për 2023, në gjdo javë nga li liber, më mjafton muhe një paragraf aty me marë një ide dhe unë jam bo milioner pe aso idejes. O, me ledzu një liber, bo është njëri mirë. Ata të cilët e pasërojnë aspektin intelektual, ata janë njerëz të ndërgjeshëm, të përgjeshëm, të kulturum, të civilizum, njerëz të përkushtum për vete, për familje, për fej e për atë dhe, janë njerëz të cilët janë bëhen pikë referencë, aspekti intelektual të paraqet kulturën tonë para masës, për shka nga njëherë dalmi qesharak, para masës, para të tjerëve, para botës, se përfaqësuesit para ekranit nuk i kemi njerëz adekuat. Për këtë arsye, neve kemi nevojë me e ngrit pak, me i shiqua dhe këta mbrapa kamerave që i kemi, se kemi njerëz shumë intelektual. Mirë po, aqë edhe masa nuk i nje, apo nuk i avdin vlerën dhe nuk i vlerësan. E u pyet Imam Gazali dhe thamë, ku ta vendosi orën e imam, e kishë bleni gjëmatlini orë, ku ta vendosi orën e imam, a në dorën e djathtë, a në dorën e majtë. Imami shumë, vëllaj, kja është aktuale, merë në këtë shembol edhe në pozita tjera, a ju përgjegj, oj dashur im, prodhoje vetë, veç prodhoje vetë, vendose ndash në kom. Në kom vendose, vesh prodhoje vetë. Sot problemi joni muslimanve është për gjëra sekundare, ata vendosi orën dorën e djathtë, unozën dorën e majtë, ata vendosi këta kështu, a këtë ngjyrë, a vëratë, o vesh prodhoje vetë, o dashurit e mi, edhe në kom vendose. Fatkeqësisht neve jemi duke debatu për gjëra që vetë jemi t'i prodhu. A na jemi të thirrur të parët për me qenë zbuluse prodhus të tyre. Mos të mashtrohemi vetëm me retorikë, edhe zaten ka kalu koha e retorikës, ashtë koha e veprimit, e punës dhe e konkretizimit. Dashurit e mi, kur e di, thojnë dietarët, kur e di se Zoti e dënë krijesën e vetë, robin e vetë, shpesh bëlla faqomi, a më dobre Zoti mu, ka herë ndoshta pesimizmi, shejtani, më ndyshjet nga më të ndryshme, dhe qarkullana për trunin të thënë, a më dënë bre Zoti mu, asë më dënë. Dikush të panë Allah shkën edhe më lartë, më ka harru për më do këtë Zoti, e stakë firullah. Rabbul Alemini kur nuk të harran, kur nuk të harran Rabbul Alemini, ama vesh në botën tjetër ka të cekë në Koran, se kam i harru një pjesë njerëzve. Ha? Ata cilët janë botë verber, se Allahu një pjesë kom e rinjallë të verber, e njerëzit kishin me thonë, Allah e ka regjistru në Koran, ja Rabbi, lima hasher të një ame, faqat kun të basira. O zatë, pëse më rinë gjallet dhe verber, unë e në dy një kompa, bile s'kompa syza, dikush ka me thonë, unë e kompa, këthej ke zoti, këdhalike e tëtë ke ajatuna, fënesita ha, o këdhalike ljome tunsa, sa ishe në dy një, ti afrum gjitha argumentet e tona. Gjitha argumentet e tona, i harrove, i neglizhove, i nënvlerësove, i te i kalove, në harrove, edhe nasat kina më të harru ty. A, zot i madh, më në harru Rabbul Aleminin botën tjetër. O, zot, i madhe Allah, në ashtë të dashurin për ty, në jep shqiqimin e mbari, ja Rabbul Alemin, në jep udhëzimin e mbarë për ta pa të mirën, për ta dalu nga e liga. Dhe se di thot Zoti, kur e dënë rubin, a jesë provon atë. E duran mundimin
si kur tishte një simbol nderi. Kjo është besimtari mirë. Kur sprova që e ka kaplu, kërkon zgjidhje, sebeb legjitim, nuk ndalet në asnjë formë dhe në asnjë moment me kërku sebebin legjitim. Mirë po nuk vjen zgjidhja. Ai qëndron, duron, mundimin, si kur tishte një simbol nderi për të. Kjo është besimtari i mirë. Njëri nga gazetarët në Gaza, Wail Dahdu, ai cili çdo moment ja ka paraqit botës se çka po ndodh do thot atje. E jam mbetën bashkëshortën, jam mbetën vajzën, jam mbetën djalin, jam mbetën tash edhe djalin tjetër. Mirë po, një kodër, një njeri i fuqishëm, tha ne jemi duke luftu me për të drejtën tonë legjitime, për liri jam, jam duke jetu dhe jam duke ja paraqit masës të vërtetën. Nuk na vdhimët jeta. Bile mërzien matë madhe e kanë pasën, kër e kanë qu tashën Katar për me e shëru se dy durët ja kanë gatit paralizu. Mërzien matë madhe. Për në moment tha që të shërona më përsëri, do të jem në mejdan për ta paraqit të vërtetën. Qëndërën, sprovën e ka, simbol nderi. Kjo është muslimani mirë, o agji popa. Në moment që një kogdhimbje ma e vogël, e len me namaz, e len me gjami, e len me predikim, e len me gjdo sen. Jo, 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 një imam, tre muj ditë merë pushem, për çka, diçka kom nise një gjematlije kishte, një smundje kishte, po tut në po më kopë. Po të kapë ty e valoj shalat parin të qojmë të i marmi 4 të këbire. O krydo të të puna, po na imi besimtar në zotin ati i qovë shmi falë. Për këtë sprovën, do të adurujmë, si kur tishte simbol nderi. Sprovat në jetë nuk janë një provë e aftësi suaj. Për kundra zi, është një provë e forcës sëndimë suaj të Zotit. Për mes provës, Zotit është duke ju ndimu juve. Kome ju ndimu juve? Kome ju bos zgjidhje juve? O, kur do dalim nesër para madhni Zotit, kemi me thonë, a keni pa disa njerës të thujmë, gjëna bre, ndodhi kështu, kështu. Kur dalim para Zotit, kemi thonë, ah, si kur ti kisha pas unë atës prova. Ndoshurit e me, nuk është e vështirë të ndryshosh botën, për të ruash vetën që bota mos të ndryshoj ty. Nuk është vështirë me ndryshu botën, njerëzit me ndryshu, nuk është vështirë. Mirë po, të ruash vetën që bota mos të ndryshoj ty, është bukur vështirë. Në këtë pikë jemi nasat. Bota është duke dashtë me ndryshu identitetin tonë. Karshe vetës tonë, karshe familjes tonë, karshe besimit tonë, karshe identitetit kombëtar tonë. E nëse na qëndrojmë stoik, të fortë, insistus, rezistus, që të tjerët mos më na ndryshu neve, na jemi njerëzit ma fitimtar, dhe zatën për këtë jemi duke luftu në një formë. Ama në moment që na pajtohemi me gjdo kultur tjetër, me gjdo mendim tjetër, për të na i cilësu nana tona jo edukative, jo të nivellit kulturor, bashkëshortet e tona, jo dhe thët me i eduku fmit, letë jenë fmijat lirë, letë kenë shok, letë kenë shoqe, letë uftojnë ka do, letë bëhën që do, mos të martohën kur, mos të martohën, nëse dojnë me pasën na i fmi, letë shkoj letë i marrën vezor të dikujna, edhe o krydo dhe të pona, kja është qytetrem kulturët, jo, kjo është degradim, kjo është katërim,
Pasha Allahin e lëm krejt evropianët, e një pjesë këto e gjëmatit janë rritë, po thuj se Basirom atje dhe thët në Evropë, i ndëgjojnë evropianët duke thonë, o vallaj edhe na nuk kina dasht me pranu qëtë kulturën. Kena rezistu, s'kina dasht, me forcë ka ardhë. Andaj, kur të asheni dikan duke mbrojt familjen, nderin e familjes, nana tona, heroinat e tonat këti venit, bashkëshortet e tona, mësusët ton, hoxhollarët ton, prindrit ton, duke imbrojtën, për krani ata njerëz, o dashurit e mi, ndihmane këtë kauz, se kjo është për të mirën e këti vendi, për të mirën e këti nën qjeli. Të dashurit e mi, vlezër dhe ju motra, nuk dëshiroj gjëtë jetër përveç se të rregulloj atë që është mes meje dhe mes Allahut, Gjellëshanu e Gjellë Gjellalu. Sko asë njëni prej neve dëshirë tjetër, përveç se ata që ne ka leju Zoti, ata do thot me rujt. Ata do thot me rujt. Ata që sjellin diellin në jetën e të tjerëve, nuk mund të ambojnë largë vetës të tyre. Dikush, kur t'i thojmë, kur t'i thot, dikush e, jam duke dosh me afru djelin, ja be ti vetë vetës jeti u dosh me adhë, për interes personal. Po nëse qa djel, one jam të dosh me afru vetës, pasha rabola aleminën, a i djeli ka rezët shumë të mdoja, ato rezët kanë më t'kaplu edhe t'yje. Hmm? A i djeli, për 8 minuta, 20 sekunda, rezët bin këto. A i dikush qëhet me do fshinsa, me do pluna, do zona, do qësisena, di që po dalin, do feministe, do kështu. Ka dali bre zona, mos ma bre zona, mos e ki vlaun me dresant që ta ka kry me dresën, motrën ta ka kry me dresën, ma be zona se edhe ti i besën që ty e fjallve që i e ti thonën para kamerat, i besën që janë të pavërteta. Mabe se ki një familje shumë të mirë, nuk të akonë, pi thamë që saj zonës e shumë emë një mirë, di shka për më pëlqenë emë një saj, e qështu do zonë atjer janë, që kanë familje, livdu e ka babën huqë, ka babën haqji, nonën haqjike, a i thotë, familje teme gjithë mu në falë 5 vakte, po që ndodhi be që ndryshoj, këtu është dyshim tash, unë s'po do më të thonë që shë në thujnë hëgjëlarve, neve hëgjëlarve, pa ju paguhi, ju pagun Turkia, ju pagun Arabia, ju pagun këta, po këmëtojnë, si ti be juve, mësat ju pagun a i kush. Ora, s'po do me para gjyku, po thamë, helbetna, a po këmëtojnë. E për këtë arsye, dashurit e mi, tjeni vetë vetja, edhe ta vlerësani prej ardhjen gjenetike. Se vallahi me dalë kundra babës, që ka bo një 70 vjeqarë më të eduku, para bablukit, një 70 vjeqarë më të arrujt këtë ditin identitet, këtë gju, këtë kultur, këtë veshje, këtë folklor, edhe me dalë ti me thonë, kur gja, pluralizmi anë sëd, sëd anë shë diversiteti, mera të, u krydët të puna, këto kufi, ka dalë be a buta egzistën prej ti e kënina? Jo. Donshurit e mimë. Mos gjyko për askënd duke u bazuar në mendimet dhe fjalët e të tjerëve. Ballafaqohu me njerin. Mos ngo fjalë nga tjerë, mos merr vendime me fjalët e tjerëve. Keni pa kanjëherë tundje të ndryshme, sjellin te një pjesë njerëzve fjalë nga më të ndryshme për dikondin. Vaj merr vendime nga fjalët e tij. O bura je ullë me bisedu në herë me ta. Jo, kur. A di sa intelektual është taj. A di qëfar njeri familjar është taj. A di sa njeri moral shumë është. A di sa njeri punëtor është. A di sa njeri atë dhëtar është. A je ullë me ta me bisedu. Po kam thonë që shtu. O lese qaj që të ka thonë, për që ata do të mu marë qaj vendim. A për këta ju, ullu me njerës. A di sa të mire, largoni para gjukimet. Ullu me njerës, bisedoni. Dhe socializimi, për çka është namazi, për me u falë me gjemot, me u taku 5 herë në ditë, me u taku 5 herë në ditë, për çka është gjumaja, kongresi javorë, me u taku muslimanët më zveti,
me pon ftyr njëri tjetrin. Sot psikologët po thojnë 20 sekunda me shiqun sy. Po Islami na ka dhënë para 1445 viteve, kur ti folsh dikujt atje shfrëngojsh dorën, ta shiqesh në sy, se vetëm në atë moment e merr dhe e jep respektin e tina. A mo do që foli veç për Bajrama, a je mirë, për a Bajrama, sy ti ka kalibeteni kënena. Ska dashni të këta. Nëse fëmijëve tuaj u avjedhni pasurinë shpirtërore. Kot, është t'u aleni trashëgëmin milionëshe. Pasuria trashëguar pa shpirt, edhe do t'i degeneroj ata dhe ma shumë. Pasuria ma e madhe është mi alon pasurinë shpirtërore. Kur t'i alonsh pasurinë shpirtërore, ka më të arrujt si sytë e balit pasurin. Nuk ka më të keq menagju. Ha? A ma ja kum lanë djalit 1 milion pasurin. Si ta vërës babën drejtë në shkup kazena. Për dini kazenit ku janë? Që të minjarë në krat djadhë të majtë. Se i ka një ekpi Kosovës. Minjarë aty i qujnë. Tani a bilen e dishtë gathën. Tu kajtë aty të kufiri, për shka? Kam gjyna me babën, ja ku marrë gjyë parët. Jo, vëllohi. A i baba për me ka një gjyna, që ty është fokusu vesh më të lonë pasonin. E jo më të adhonë pasonin kresore, shpirtin. Që ty me pas menagjim të mirë, të pasoris, që babës mi arë shpërblimi, a gjyja nuk është ashtu, po i vëllohi që ashtu është. Dhurata më e mirë që mund t'i bëni dikujt është koha. Vëmendja, dashuria dhe përkujdesi juj ndaj ti dhe ndaj saj. Kushton ju kohë njerëzve, kujna mas pari, prindërve t'juj, fëmijëve, vlatëve t'juj, vëllezërve t'juj, familjes t'juj. Asnjëherë dhe në asnjë moment mos u arsyetoni puna, angazhimi, orari, takimet, bravo. Kërejt janë pavlerë këto. Nëse familjes tone, bashkëshortës tone, nuk i ndonë kohë, nonës, babës, fëmiju tënë, nëse nuk i ndonë kohën, madë vlefshme, se sa që ato seminare, takime, orare. Dije se familja është në kolapsasht. Dhe këtë, në fond, nëse një njeri ka mësuar të dyrej dhimbjen fizike, aja është i fortë. Po nëse një njeri ka mësuar të dëraj dhimbjen shpirtërore, aja është i pampushtur. Hajde, ti mësojmë për të dëru dhimbjen shpirtërore. Në atë moment në bëhemi të pampushtur. Allah në përdor për hajt dhe për të mirë. Elhamdulillahi Rabbil Alemin.